VMRO dhe PMN-ja do të ambështesë ligjin për amnistinë e 27 prillit në rast se i njëjti nuk ofron amnisti selektive. Kryeministri i VMRO-s Kristian Miskoski theksoi se subjekti i tij do ta shqyrtoi draft ligjin për amnisti dhe do ta ndërtoi qëndrimin, por paraprakisht shprehet pesimist se një ligj i tillë mund të sjellë amnisti të vërtetë. Miskoski shton se ky ligj bëhet për qëllime të caktuara duke aluduar në miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Çdo zgjidhje ligjore për personat që janë në ndjekje politike, VMRO dhe PMN-ja do ta mbështesë. Por dua të them se qëllimi i këtij ligji dihet qartë, cilët persona do të amnistohen dhe në opinion ka qarkulluar edhe arsyeja pse është sjell ky ligj. Presja akoma ligje të tilla në mënyrë të përshpejtuar do të imponohen, që të mund të në letër të thonë se gjoja po bëjmë reforma dhe t'i mbyllin syt njerëzve, por qytetarët nuk janë naiv dhe e shohin se çfarë po ndodh në shtet, tha Kristian Miskoski, kryetari i VMRO dhe PMN-s. Për fatin e deputetëve që hapën dyrët e kuvendit më 27 prill, pavarësisht ligjit për amnisti, përsëri të vendosë prokuroria për krim të organizuar dhe gjykata. Udhëheci në grupit për pajtim Zekir Ramçilloviç nuk nda në detaje se si është parashikuar falje Kërsto Mukoskit dhe Sashe Vasilevskit, por pretendon se është gjetur formulimi i duhur juridik. Ramçilloviç mbetet në qëndrimin se dhunuesit nuk do të falen. Të gjithë ata që në një farë mënyre kanë qenë organizator ose kanë pasur përgjegjësi komanduese, ndoshta dikush ka qenë i manipuluar, por askush s'më bin dot të ngrej dorë në dikë. Të gjitha këto çështje do të trajtohen gjatë procesit dhe nuk kemi dilema. Problemi ishte të gjendet formulimi i duhur juridik sepse bëhet fjalë për përngjarje të njëjtë, u shpreh Zekir Ramçilloviç, udhëheqësi nën grupit për pajtim. Draft ligji për amnisti është planifikuar të publikohej sot, por për shkak të angazhimeve të deputetëve vantar të trupit për pajtim dhe integrim, mbledhja u shtyp për ditën e hënë. Teksti është shqyrtuar bashkarisht me kryeministrin Zoran Zaev. Drafti do dorëzohet në kuvent me procedurë të përshpejtuar. Miratimi i tij kushtozon miratimin e ndryshimeve kushtetuese.